A keni po shkru kontrata jo? Tash. Më falë se telefoni. Urdhno. Olsa. A do me folë me Labin? Për të përshëndet. Po thot jo, kontratën hala s'e kemi shtypë se printeri diçka na ka dalë prej sistemit. Nuk thash ashtu. Unë nuk e thash domethënë që kam shkrujt kontratën. Edhe nuk thash që nuk e kam shkrujt kontratën. Ajo është domethënë diçka sekrete. Kështu që valon. Na duhet me supozua. Unë e di që aftësia jote është shumë profitabile, mendoj në e ki aftësi me përfitu një, me qitë një person dhe me tregu realitet në fund, po nuk mundesh të ja dalish. A, të të jo, a? Mirë, hajtë kallëzëm drejtën për atë vetë, se në emision je, do është me folë krejt çka është. Okej. A ki fol, a s'ki fol me? Pa tjetër, po. Ki fol. Kam qenë në takim me zonjën e nderume Olsa, edhe më ka pritë dhe më ka pëlqy shumë, ka qenë cool, funny, shumë një person që unë kam dëgju fjalë të prej disa, a thojza, shumë e egër, shumë e papërshtatshme, po me mu ka qenë shumë një bisedë konstruktive, një bisedë të këndshme, shumë. Ti a kishe qef me konë e egër a buta? Po, unë e pritsha diçka tjetër, pak me mos me më prit mirë, mu konë shumë agresive. A do më thonë ti t'egra, ti do ma shumë t'egra, ta? Po, sigurisht, po, edhe natën edhe ditën i du, edhe sabah. E kështu që, okej, edhe ky emision është pak edhe humor, të bëjmë edhe pak a pak humor, besoj. Po, dhe. Edhe me respektin më të madhin për Olsën, një prej producentëve më të mëdha shqiptare. E tani, unë kam bo një gabim me atë, të cilën bisedën, sepse takimi që ishte, që më ka bo me atë, ishte, ka folë këngëtarja jonë Rovena edhe Xuzi. Unë kam shumë respekt për ta dy, sepse edhe kam thënë, falë, po në temë tjetër, kam thënë edhe këta që hinë Big Brother, ose që kanë qenë, çka bas asaj nëse nuk kanë çka me dhënë, që nëse nuk janë humorista, nëse nuk janë aktor, nëse nuk janë regjisor, nëse nuk janë sportista, nëse nuk janë skenës, çka japin pas saj? Do më thënë, haron, do më thënë, nuk është ajo VIP Kosova tiktokera, nuk është fjala e madhe, është VIP. E, fjala e madhe. Unë, s'muj me quj vetën VIP. A di kush është VIP? Rita Ora, Dua Lipa, VIP është Elvir Muriqi, ata janë VIP, ata janë VIP botnor. Lutem. Ti je VIP shqiptar. Po edhe ata janë shqiptar. Po, ata janë VIP po, botnor. Edhe ata janë shqiptar. E, tona ja. Do të thotë. A bune golla? Më fal? A bune golla? Jo, e dhash gollin, po... Ah, okej, se zakonisht ta lojtarët, tonë kur po bojnë goll, po bojnë kështu thash. Edhe unë e kom bo një screenshot, a thirret ashtu? Edhe Screenshot? Ja, screenshot i bie goja që shet screen. Si thirret? Screenshot. Shot, okej. Okej. Edhe s'është edhe marrë edhe mos me ditë. I padituri. Për çka? Jo, është fjala uje, nuk i po, nevojë mi ditë. E tani, çka u bo, unë ja tregova Xuzit, po nuk më di që ja del asaj që unë e kom, ja tregova, faleminderit, shumë e falendru, edhe besa, fali. Tani unë jam, kam një familje.